Kunati dhe Kunata e kryen atë punën për para syve të mi, dërsa burri nuk ma bën atë punën e shtratë gati as njëherë. Jam e martuar dhe kam femi, burrin vete kam zjedhë. Krijova familje dhe isha shumë mirë, por nuk zgjati shumë me lumturinë tonë. Burrin e martes mori rrugën e gërbetit dhe shkoj një 5 muaj atje. Njëherë në fillim shumë mirë është sjellë, por atje ndryshoj shumë. Nuk u lajmëronte në telefon dhe askund, vetëm se të afërmit me tregojshin se është mirë. Unë këtu mbeta me femijet dhe dy plesht dhe kunetrit. Por të keqen nga plesht nuk kam pas asnjëherë, më kanë kësyrë si kursiken e vetë. Me kunet dhe kunata kam pas ndonjë konflikt, por e zjedhke këtë problem vjehri, e atë e kam si babë të dytë. Dëshiroj si Zoti t'ja letësoj pleqërinë e ti, sepse e dua vjehrin shumë. Sa për burë unë beta veç me femi, ai nuk e bëj gjallë ma as për femijet e vetë, as për nanë dhe as për babë, por as për mu. Kunet u martun dhe janisen me më keqë përdorë, pasi që me unë u shërbeja gravët e tyre dhe me shihnin si shërbetore. U silëshin shumë palidhje në sytë tem, bojshin me gratë veta shumë gjeste, u pudhshin parasyve të mi dhe folshin qka mos. Aqë sa që kanë arrit edhe e kanë kryat punën në salon, edhe më kanë thonë ti nëse do në re e në kësyrë e nëse do i këshkon dhomë tane. Po unë iksha gjithmonë, sa ja nisëshin ato si ishisha që janë të udesh, unë gjithmonë iksha. Unë u shmonë nga nga ato, sepse si unë honë këtë darka, i këqyrësha punë të mija dhe hysha në dhomë të vjehrive, i rehatojsha dhe ju urojsha natën e mirë, pas ta i shkojsha me fjetë. Po kur kishin ka shkuptu vjehria se unë e kam një problemë, edhe me ndojshin që unë nuk du me nejtë ma aty, për arsye se po i ki heret për me ra në dhomë teme. Por ata se dishin sepse unë i ki në dhomë e nuk rria të në salon me tjerë. Por pastaj, unë ju thash vjehrit dhe vjehrës dhe ju tregova kesi që është puna. Ju thash që nuk është ajo që me ndojnë jo, e asë shka folin kuneti dhe kunata. Por nuk po muj me nejtë në salon, se gru e burë po preken edhe po folin nërsyn me e do fjalë palidhje edhe po më vjen zorë me nëjtë aty, sepse smusha mi kalzu që kunati dhe kunata e kanë kryat punën edhe parasyve të mi. E kështu që ju thash, unë i ki prej aty dhe hinë dhomë t'juve, ri me ju sa më takon, sepse ma shumë nuk po ri. Pastaj shkoj me flejt, sepse po e një vetën mirë atje. Pasta ju zjedh problemi, vjehri e porositi një njeri dhe kishte gjithë burin. Kështu që aje shtini në lidhje me familjet vetë, kishte fol me vjehrin edhe vlazrit edhe kishin zjedh problemin. Por, aje burri jem e kishte gjithë një femen të kumanoves me letra atje, edhe e kishte lanë shtatë zanë. Tash me lejmëroj mu edhe të regoj që nuk kam zjidhje se qysh me hek fmin dhe s'po guzoj me hek sepse ajo vetëm i kishte hek edhe dy tjerë edhe rezikonte që mos me mbet më kur shtatë zanë. Edhe mu zdi që shmi hupi zoti mend edhe mbo një budal edhe më tha që edhe nëse lindë fmija, shnoshe mirë, kujdes të shteti për te edhe nona vetë edhe ty nuk shqetsojmë. O nuk i di ligjet a tjehit, kështu që besova dhe nuk mendova largë. A i me të ashtu atje dhe nuk vinte ende, pra burri jem, i qonë të pare familjes edhe marun shpin edhe unë dam. Unë beta vet me femi dhe në shtepi i mora edhe vjehrit. Tani ata jetojnë me mu, sepse unë u tutësha, u frigojësha, kur binte shi, sepse e kam shumë frikë shion edhe erën. Ata erdhen të konë me jetu. Po ashtu edhe burri, por uftof shumë nga onë. A ju ftof edhe nga femija, sepse nuk e don as femin ton. Nuk është ashtu si ka qenë para do vjetve. Pasi që burri, tani që është këthyn nga gurbeti,
del me shokët e ti dhe nuk e shpenzon kohën mas familjes, ma shumë me shokë se të shpia. Edhe ju livdohet shokëve, sepse ju thot që unë kam gru atje me fmi, edhe këtu në Kosovë, edhe në gërbet. Por ajo është shumë problem, sepse nuk ban me fol edhe me dit tjertë, ka shi halkot. Me mu fol si mos me pas gru. Në një shtrat flajmë, por as një herë prej se ka ardhë nuk kemi kry mardhanje. Një herë e kam lanë se thojshë ndoshta është i lodhën nga rruga dhe letë pëshojnë, por kur folim një natë, aj me tregoj edhe me tha që nuk moj ma me ta kryat punën. Edhe pse unë ati i pëlqej, sepse më thot që ti e mirë e krejt, por unë ty ma nuk moj me ta kryat punën, nuk e di sepse e ban këtë gja. Kështu më duket se më dënë, pasi që katë silët më përshafon edhe mi pudhë durët, edhe shumë herë me thot që unë ty të ka morë në qafë. Më kërkon falje shumë edhe më thot që të ka morë në qafë. A kur i tham që çka ke, pse s'po mundej me ma kry ma atë punën, më tha që ma mirë nuk po të tregoj, sepse nuk du me të lëndu, se jeta jeme e ka pas, pra ka kry. Jam provu shumë me e pyt edhe mi thonë se pse ku që ndron problemi që nuk po munda me pas mardhonjen shtrat. Por ai kur nuk pranon as me provu, se i kam thonë që ti ndoshta mundej, pse nuk po provojmë një herë. Se edhe unë kam najtë shumë pa burë, edhe mardhanje në shtratë ka fillu me ma lypë trupi shumë. Kështu që nuk e di se qysh me jam bush me endjen burit që me e bëhet punën. Nuk e di jam i tregu edhe vjehrës se ndoshta ajo ka ndonjë zgjidhje se qka me bë. Por unë këtë jetën teme kam hjek shumë kesh, edhe kur një dit nuk e di që u gëzova. Nëse ju erdhë keq, sa do pak për mu, bëj një video në like. Dhe nëse jeni kunder Kunatit dhe Kunates që nuk më kanë respektu kur, edhe kanë kryet punën për para syve të mi, bëj një video në like. Edhe desha që t'ju them, se krejt ajo Kunata e ka bon vetëm për me më nervozu mu, nga që e dinte që nuk e kam burin afer, ajo i bon të ato gjeste, vetëm që me më provoku, edhe me më thane një farë mënyre, se këqyre se qka bojmë, onë që e kam burin këto, e tis mund e mi bon ato gjana se tis e ke burin. Se në atë kohë që Kunata dhe Kunati i bojnë që në ato sende para syve të mi, onë se kam pas burin afer, se burin e kam pas në gërbet, po këqyre tash se qyshja kthej zoti Kunates. Pasi që Kunati, njani prej tyne, ka shku në gërbet edhe aji. Edhe Kunata tash ka med vet edhe ajo me fmi si kur ndikur. Mu merdh burri edhe u kompletu familja. Edhe pse e kena pak problem se s'po mujnë me kryet punen, për shpresoj që kena me gjetë një zgjidhje. A këqyre tash qysh e kthej zoti Kunates, se ajo që një vit u bo si i ka shku burri në gërbet, edhe tash ka med edhe ajo njajt me fmi. Edhe nuk mundet as ajo me kryet atë punen, përveç nëse ka sjet në një tjetër, sa ajo së nërin pa gjion, se kështu si natyr është shumë e kalt, edhe burin garante ka dash vesh për shatë punë, se sështë i kanë shku mirë në i sen që mu dash aqë shumë, sa mos me duru që me shku deri në shtratë në dhomë tyne e mi krye të punë si njeri, po gjithmonë e gjanjshin kohen, kur i këte vjehri dhe vjehra me flejt, onë merë që në salon me ta, ata janë ishin që aty me u desh para mejet edhe më thojshin që ti nëse do në rrinë nëse do në shka. Nëse jeni kunder Kunatit dhe Kunates teme, boj një video në like. A nëse ju erdhë keq, sa do pak për mu, që gjithë morë më kanë poshnu edhe kur nuk më kanë respektu, boj një video në like. Faleminderit e gjithëve.